Pas mbi 10 muajsh mungesë të takimeve në Bruksel, Berlini zyrtar ka bërë përpjekjen e saj për të mundësuar rikthimin e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në nivele të larta. Kancelari Gjerman Olaf Scholz gjatë së mërkurës ka pritur në takime të ndara kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić, derisa i pranishëm në Berlin ka qenë edhe i dërguari speciali BE-s Miroslav Lajçak. Pas takimit me Kurtin, kancelari Gjerman ka thënë se njoja pavarësisë e Kosovës nga Serbia është pjesë e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve midis këtyre dy vendeve. Në një konferencë të përbashkët për media pas takimit, Scholz ka thënë se dialogu është i rëndësishëm dhe se suksesi në këtë proces hap perspektivën evropiane për të dyja vendet. Ai ka inkurajuar kryeministrin Kurti që të vazhdojë dialogun me Serbinë. Objektivi dialogut të Bruxellit është një marrëveshje gjithëpërfshirëse qëndrueshme mes dy vendeve që i hap perspektivën e bashkimit evropian dhe kontribon në stabilitetin rajonal. Bëhet fjalë që nga kjo marrëveshje të përfitojnë njerëzit në Ballkanin Perëndimor. Progresi është i domosdoshëm dhe kjo do të funksionojë vetëm përmes marrëveshjeve konkrete që duhet të arrijnë të dy vendet. E natyrisht, këtu hyn ajo çka ka bërë Gjermania prej kohësh dhe ajo është njohja e Kosovës. Këto janë tema për të cilat kërkojnë strategji dhe duhet bërë përparime të shpejta. Ndërkaq Kurti ka ritheksuar qëndrimin e tij se dialogu Kosovë-Serbi duhet të jetë i përqendruar në njohje reciproke ndërmjet dy vendeve. Për Kosovën është rëndësishme që në këtë proces qytetarët të jenë përfituesit përfundimtar, saksisht siç e tha edhe kancelari Scholz. Barazia e palëve dhe trajtimi i barabartë është i rëndësishëm kurse njohja e dokumenteve është qendrore për të zbatuar çfarëdo marrëveshje që arrihet. E në këtë takim, anash nuk u la as çështja e liberalizimit të vizave, për çka Kurti ka kërkuar ndihmën e Gjermanisë, derisa Scholz ka thënë se shteti i tij do të përkrahë Kosovën në këtë proces. Rëndësitë e madhe ka luftimi i krimit dhe korrupsionit. Përparimet nuk arrijen brenda NATO-s, por janë me rëndësi të madhe. Ne jemi të gatshëm ta përkrajmë Kosovën për këtë. Përparimi duhet të bëhet edhe në liberalizimin e vizave. Për këtë angazhohem në Bashkimin Evropian me këmbgulje. Nga kancelari Scholz kërkova që Gjermania ta shtyjë përpara liberalizimin e vizave për Kosovën. Të dy liderët në takimin e tyre kanë thënë se është diskutuar edhe situata në Ukrainë pas agresionit rus, si dhe forcimi i bashkëpunimit ndërmjet Kosovës dhe Gjermanisë, si dhe tema tjera. Kancelari i Gjerman ka paralajmëruar edhe një vizitë në Kosovë në kuadër të një turneu në shtetet e rajonit të Ballkanit. Pas takimit me Kurtin, Scholz do të takohet edhe me presidentin serb Aleksandar Vučić. Më pas, Kurti e Vučić pritet të takohen bashk me ndërmjetësimin e të dërguarit të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak.